Doli bre, doli. O zotri. O, ke një çik prosecco aty. a? Po nuk çert prosecco bre 130 ato aragostën qëroje je mos e ha bashkë me ato krahët. E bre, po i kishte shara i bre, i kishte shara, kishte bërë të mira bre. Por ajo miqës të ka hyrë se ka atë si grep ka ajo të ty hynte aty. Ore pash, ore më doli Rama përpara po them. Ore për ty kanë se do shpalli i vend vakant direkt po. Nish. O zotri. A mo piska. Si jeni? Çfarë bën, po si të jemi bre, si të jemi bre, atë Çka ka, çfarë bre. çka Atë ka, çfarë valla? po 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 pas keni qenë popull interesant. Pse valla? A po folu sikur i frit të murit, o, bre. Si valla? Po të shi. Ore i pat që ishit helmuar që po theshe ti. Ta të sigurisë. Po pra, se prandaj u lidhëm valla. Si është situata nëse të helmohesh dy herë? Po shumë keq është, shumë rënda është situata. Edhe i bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve, jo vetëm këtyre të Akademisë së Sigurisë, Po. mos ani Aha. gjëra të lira. Në asnjë mënyrë. Se është edhe vapë tani. Po na çmendet ato. Si gjërat lira aty është dhënë tenderi o burr për ushqimin e akademisë burr. Po Çfarë lere të bre bëhet? çfarë është dhe është dhe në po se këta, Viske. se këta lexojnë edhe lajme Ky këta. nuk e di, e di ti atë proverbën viske. Ha, që cilën? thot, po u helmova herën e parë ka fajin ti. Po. Ama po u helmova për së dytë kam fajin unë. Po, E, po tash po si bre, si bre, janë edhe studentë, janë edhe me shkollë. U helmove një herë në kjo menxa. Çfarë më vete ma me aty bre? E la jetën në dorë të Lonit, që Loni di të bëj vetëm paçe, pilaf edhe në i fasule tek tuk, ndonjëherë po jes shumë vaj atyre. Ore, kush Nuk është kaptohen. Loni? Kush është Loni? Kush Loni është ai kuzhinieri. Kuzhinieri pra se ky janë bërë si në filmin Lul Kuqet mi Muro. Tamam. Vjen në anën e ato tasat prej alumini. Jam shumë i ndinjuar. E, po tash janë edhe buk me çaj aty për mëngjes, po të mban çaj. Ore, po ku të anë burr, se ata i jep akademia. Po në lokali përballë, Po këtu pas. ngjitur e kjo, ngjitur alamet restoranti me kuzhinier italiano. Vetëm në mëngjes ti viske? Aha. I fut aty, i thua, një waffle me akullore, edhe një çik me shurup shafrani i hedh aty. Aha, E edhe shoqëron me ndonjë brioche me pistachio, a me krem brulee, Po, edhe- me një cappuccino, me një tutje tu. Edhe një moccasino. Po. Se janë të mira ato. Ah, i qajnë ato në... Se di se me çfarë- Sidomos në mëngjes. Po mira, ky është Çfarë mëngjes, ky është mëngjes 100.000 lekë shë burr. Çfarë po thua? Po 100.000 lekë, po për shëndetin tënd e kjo. Ora, Se ata- mua mi dhe ato 100.000 lekë, po ja dhe barku to. Po janë studenta mos kanë dalë në punë, prit të bëhen një shefa komisariate, është fillojnë punë, pastaj kanë lekë ata, jo A, tani. po, jo. është, bre. Tash ti të duket shtrenjtë 100.000 lekë në restoranti se dash një mëngjes. Pa atë 100.000 lekë do hash në mensa, do i bësh ilaçe ato 100.000 lekë. Po miro, ja, e hoqë mëngjesin, dakord jam unë me Çfarë të. do mbash mend nga kjo botë? O, bleva një herë 100.000 lekë antibiotike e gjëra. Po çfarë Pak të mban mend shurup peshafrani aty Po thua. çfarë flet? Ja bën Allah. Po ja, e supozojmë jam dakord me ty e hoqë mëngjesin, rim pa ngrënë mëngjesin. Aha. Në drek, shko në i futë aty. A, një carpaccio aty. A, carpaccio. Pa, pa, pa. Ore, verën ta sjellin me sommelier, o vjen ai ja bën kështu. Çfarë vere? E fut hundën aty. E provon ai, të thotë kjo është verë 1600 Ore. se kjo e 1800 a një drekë që të vejë në bark. Ore ata se janë helmuna vet, na vera janë helmuna uthlla me krimba, ore, ata Pa shikoni. uthlla, e disa ishte krimbja. Po pra, ata E shikoni. ka qenë, jo krimbë. Krimbi edhe pak po bëj nga kandër do bënte metamorfozën do bëj flutur ore. Ta shikoni të fluturonte aty brenda. Sa i lexuar je bre la la. Po çfarë flet bre, e ke parë atë shoku im Gregor. Po Ai procesin kandra që u Po shndërrua. e bre Franz Kafka. E, E ka të bukura Unë bre. nuk e Ka di. të forma. Unë nuk e di si rriten krimbat në uthull, në atë sit, po nejse. E di si rriten. Janë E kështu. e merr uthullën aty, e le vetëm e le atë, po t'ja lesh çik pa mbyllur mirë tapkën fillojnë aty. Që të marrë ajër. Na ashtu. Mbushet me krim, ha? Po de, Kështu që kujdes ni. Po bëjmë thirrje studentëve, po edhe juve si qytetarë ore, se edhe juve se jeni Edhe juve. ne, edhe ne gjërat lira marrim, ha? Po jeni ju dhe kanë gjëra të lira dhe ju na u qet Sufllaqe mendjen. njëherë, edhe sufllaqet sidomos. Mirë ju, si qytetarë të thjeshtë. Po edhe këta analistët bre, shikojmë bre TV si Po. natë për natë në televizione njerëz që janë pa limit. Sufllaqe 13 vjet duke ngrënë Ku janë? sufllaqe. Ku janë Allah? E, Janë. Se janë ku në janë, studio o, aty. i ke në çdo studio televizive që shajnë protestën, këta që shajnë protestën. Ah, Oh, ha, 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 ha. E di si ishte helmuar njëri o viska? Qa thoni, mos të shani protesta, po mos ha sofllaqe. apo? Jo, po sufllaqet mos han duke sharë protestën, ore, se këta se i vinë zin reaksion zinxhir pre viska. Po e bre, Shan protestën, op sufllaqe. aty. Ja, va, shan sufllaqen, jo, do Jo, tjetër. Ë, Mbështet Ramën na sufllaqe, një gjë e tillë. Na E erdhi prandaj njëri. themi mos ani më, kaq kishim o. Helmohesh, po, e, sofllaqet janë mira, burr, se po mos të ishin mira, s'do i hanin ata dhe të Shartë, bënin ashtu. burr. shartë, të mira janë kur janë një herë dy herë, ore. Po ato Jo, ta kanë bësh rrugën. këta kanë 13 10 vjet që janë në suflla që na erdhi njëri se s'duam Po. ta përmendim që ishte qerosë me mjekër kështu. E, mo, ai- Aha. Ishte indinjuar se nuk e di kishin sharë U, Ramën. E, e, se e kemi parë në televizor, a? Ore po fliste për çfarë dore? Qa thua? Par palitesh e kështu viske dhe vetë. Irani, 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 Serbët, Serbët. 12 autobusë. Rama mos iku, ja U bëtë. bën ami. Mos e nëse. Nuk erët, ja bën kështu, ja bën. Rama s'është i korruptuar ja bënde, apo ja? Jo, ashtu thoshte, thoshte. Aty ku ishe, aty ishe edhe ti. jo, e kam dëgjuar. Nëse, nëse i bën një analizën e viske. Aha. I doli aty niveli i lartë i ruazave të sufllaqumit në gjak shumë i lartë. Ore, thua, valla? ishte në, në gjendje kritike po them. Po di si ka shpëtuar. Ha. Kot. Po me sonde bët analizën si e bët, apo? Me sonë, me sonë, sonë, nga po. poshtë lartë. Pastaj e kthem nga krahu tjetër nga lart poshtë. Si hell. Po. Apo, e rrotulluar pas. Jo, Është se është ata E procedura. ç'rëndësi Qa kanë analize detajet që ka. kapilare. Po, Jo, kështu. jo, që kanë analizë e rrezikshme. ne. Prandaj i bëjmë thirrje patronazhistëve, analistëve, mos hani me. Mos, Ka- mos edhe ne Mos dy. mos than fare apo mos than sufllaqe? Mos të hanë në sofaqe, po kështu të hanë. Ose po, në mira. qoftë se hanë, le t'i marrin me lekat e tyre. A, është, Aty s'ka gjë pas. është më ndryshe. Po, po tash se thon pastaj jo, po s'vëm punën na ku uja. Mirë, mirë. Ne që ku na ka ardhur ky inspektori gadgeti, Ky dashnori ore. e, dashnori, e, që ku na ka ardhur dashnori, Duket. ne po bëjmë vdiqëm, bre, vdiqëm, Edhe- vdiqëm. Edhe ato bexhat e keni të reja. Po keni normal, po bërë dhe ka kështu, dhe me tableta të rinja. Disa Tablet. mbajnë bateria. o. Unë vetëm se s'di ta përdor, ja kam lënë çunit pa, a disa të miliona. Po tash. Nëse, Ore, fal, a, e, se faleminderit do që na sqaruat. Atëherë kemi të qartë mos han sufllaqe, mos han I demenca. për, e disa restorante kanë për Tiranë. E kemi parë. Po mu sa të shumë duash, ka. por në bregdete bre. Po, Po ate, do jo, bëhet ky kushteri tani, të vesh të hash atje, të ka të lezet shpirti bre. Po fix. Po çfarë flet to? Po valla çfarë do ha gjëra Çfarë të mira flet? vërdallëse. A, Se vazhdoni, vazhdoni edhe ju. Ai, ta të mirë. Ne kemi ne punë. E, po tash.